Lart, kërkesa e faktorit ndërkombëtar është që Kosova ta lejoj një fazë tranzicioni që mos të aplikohet me njëherë kjo ndalesë për çështjen e dinarit. Mirë po, problemi është e dy palët, edhe kryeministri Kurti edhe presidenti Vučić janë të interesum që mos me pas marrëveshje. E para, kryeministri Kurti s'don me pas marrëveshje sepse nëpërmjet çështjes së dinarit don me shty punën e asociacionit komunave serbe edhe do muj derisa të fillojnë zgjedhjet në Bashkimin Evropian me tendencën që kjo temë s'ka më diskutuar. Në anën tjetër, presidenti serb po i konvenon një situatë tensionuar në Kosovë në një rënon dhe në anën tjetër mos harrojmë se Serbia që nga pas lufta mbi 10 miliard euro ka investuar për serbët e Kosovës. Pra edhe kjo është një barrë e madhe financiare për Serbinë dhe fajti mbetet Kosovës, sepse 10 miliard euro është një, domethënë, nëse flasim po një afatgjat gati si më thon 7-8 vite buxheti i Kosovës maherët nuk i ka pas këto mjete. S'po flasim vitet e fundit. Dhe është një barrë rond financiare edhe për Serbinë dhe në këtë betejë neve s'po na përkras kush. I keni pa të gjitha mediumet ndërkombëtare çka kanë raportuar për Kosovën, Guardian po akuzohet Kosova se po nxit trazira, mediumet franceze, domethënë komplet opinioni ndërkombëtar është në anën e kundërt. Dhe fatkeqësisht asnjë nga palët nuk po don me gjetë një marrëveshje në këtë drejtim. Janë me mira qytetarë serb të Kosovës që financohen direkt nga Serbia dhe ideja nuk ka pasur asnjë njoftim për ta. Për shembull, neve na nuk bëmi më pak shtet edhe më pak sovran nëse i thojmë Serbisë se për shembull peni shtatorit s'ka më dinar. Edhe i përgatitëm qytetarët serb të Kosovës se kjo punë prej një shtatorit nuk ka më ndodhur. Edhe ashtu po flasim për 24-5 vjet që ka hin Kosovë dhe ai dëm që ka bë ekonomisë Kosovës për 24 vjet ose 25 nuk mundet me pas një dëm të tillë për disa muaj, domethënë. Mirë, po problemi është që në këtë situatë kemi hy vet, ndoshta qëllimet janë për me shty një tim politike, mirë po, po shihet se në këtë rast do të shfrytëzoj Serbinë, mos harrojmë se edhe nesër do të diskutohet edhe në këshillin e sigurimit për këtë çështje. Para se brim aty, a ishte tentim i Nena Drashiqit me pështu me ftyrë kryeministrin, po, është thonë tranzicioni ka fillu. Po, nëse ka thonë kryeministri vazhdimisht se Drashiqi është një serb i mirë i Kosovës, atëherë i dëshosh me ndëgjua dhe rekomandimet e tij, se i din ai ka kontakte. Po, rekomandim ai thajëm taku me kryeministrin, thajëm taku me guvernatorin, jemi në fazë tranzicioni, a jemi. A realisht Drashiq e bën e përmendin një element që është ka ndodhur mes kur e përmend ato korrespondencat mes Bankës Qendrore të Kosovës dhe asaj të Serbisë. Ka filluar rrezik. Ka pas. Ka pas marrëveshje, ai tha që bashkan me kontakt. Ka filluar komunikimi, një diçka shumë e rëndësishme, po që nuk besoj që ka me pas një epilog final në të mirë të Kosovës, për shkak se Banka Qendrore e Serbisë e kemi diskutuar edhe këto. Ditën kur është marrë vendimi dhe e ka ka dalë me një shkrim aty politik, do të komplet politik shkruar në politikuj, në është ta prezyrës Vučićit ose shka do qohë, po jo një institucioni të pavarë financiar që është. Po një ka ndodhe në Kosovë, do më thonë një vendim politik prezyrës kryeministrit Albin Kurti. Për te i kësaj, do të qapë... Më thonë, dy po me qëndrimet njëta. Ka fillu komunikimi...